Një person sulmoj me thik turmën në brëmën e së djeles në Paris. Shtatë persona mbetën të plagosur, katër prej të cilve në gjende kritike për jetën. Në gjare andodhë i 23 të mbrëmës për para një kine maje. Sulmoj si armatosur me një thik dhe me një shufër fërhekuri sulmoj kalimtarët në rrugë. Dy prej të plagosurve janë turistë britanikë. si pas deklaratave të delitanishme të autoriteteve, sulmi nuk konsiderojë si një akt terrorist. Disa prej të pranishrmeve u përpojshën të andalin autorin duke e goditur me mjetë e rëthanore por a mundi të largohen nga vendi i njarjes. Agresori një shtetas afgan 31 vjeqar u arrestua nga forcët e policisë. Motivit e sulmit janë endet të paqarta.